Shkolla artistike Prenkë Jakova festoi 63 vjetorin e krijimit të saj, ndër vite ajo ka luetur një rol kyç në zhvillimin e jetës kulturore të qytetit e Motej, një rol që vazhdon ta ketë edhe sot e kësaj dite. Në sallën e koncerteve të shkollës, nxënësit dhe mësuesit kishin përgatitur një koncert vokal dhe instrumental dedikuar këtij për vjetori. Drejtori i shkollës Anton Kaftalli thosë se 63 vitet e gjen këtë vatur të dijes dhe kulturës më të plotësuar. Na kena rrit formatin, nuk kena shkëni asni sektor, kena ton sektor, kena sektorin e harceve, të frims, të fizharmonik, spitaks, kantos, teoretikot, që janë arti pa morë, ma nëjna ka sektoret e veta që janë piktur, skulptur, grafik, tekstil, që janë ndamë, Allah ato kanë rrit parametrat e shkollës, qysh para më mbletë. Me gjitha të shkolla veç sukseseve dhe arritjeve, ka dhe sfidat e veta. Ne tentojmë që të majmë informacionet bazë, arqeve dhe të frims, dhe normalisht për të majtë këto informacionet duhet fusim zanë sa më shumë në këto sektore, sepse tashti i kena ta në mundësit që përveç që frims që banda ka vite që funksionon dhe thith elemente e lëngon zanësit të shkollës tonë, është që kena orkestrën simfonike. Koncerti ditës së sotme erdhi i pasur në element artistik dhe materiale cilësore. Kemi dy kompozitorë shqiptarë, të shuar Albert Parparisto dhe Prenkë Jakova. Gjithashtu kemi edhe dy kompozitorë të huaj, botërorë, bashkohorë, që si që është Nino Rota dhe Henry Mangini. Pra është një koncert i ndërthurë me vepra shqiptarë dhe vepra të huaja. Gjithashtu kemi vokal, një kuartet të klarinetave që ndërron. Ndër vite shkolla artistike Prenkë Jakova ka nxjerrë dhe përgatitur brezat të rëndësishme të talentuar të qytetit.